Se dozit. Sepse nuk mund t'juash opozit dhe drapash të votosh kryetarin e parlamentit. Nuk mund t'juash opozit dhe t'jesh në shërbim të partisë cila është në pushtet për të zgjedhë presidentin e shtetit. Konfliktet e para të vendesh vinë në vetë. Dhe naturisht që neve në këtë proces kur i jemi të afera dhe përgjimëve e shofim që të dy liderët politikë shqiptar heshtin, nuk japin asnjë drejtim. Njëri e ka mësuar për mand që alia media të faktin dhe duhet vinë në kontarë, ky tjetri në vend që të merët me procesin si proces, me fenomenin si fenomen, e humë vëmëndjen dhe kërkon që përgjithsia të kërkohet të Zoran Berushevski, apo të Branko Cëllikovski, dhe thot që njerimi vetëm i cili është përgjuar nga në dhe të dyshe është në mëndash. Ne prandaj dalim dhe i dalim balë kësaj punës në mënyrë që sakrifikohet. Dhe kjo sakrific asesi që nuk duhet të mërë. Dhe një individ, që ofë kjo e rezjetin sirë, për fatin e një popull, në që ofë se duhet të bëjnë kandar, duhet zjetë fatin e një popull. Dhe jo, se që fari ka ndodhë zjetin sirës, apo më mëndashit. Kjo është një egoizm i smur i njerëzve të cilët mendojnë që gjithçka duhet të jetë për ata dhe rreth atyre. Sikur edhe në këtë situatë ne kemi halle të tjera. Ne duam të shohim se cila është e vërtetë. E vërteta e atyre fëmijëve të cilët prindët nuk i kanë në shtëpi dhe i kanë burgosur me burgin për jetën me rastin e monstrës. Ne vetë në këtë situatë duam ta dim cila ka qenë e vërteta e Sopotit, ku shqiptarët u dënuan me 8 ditë burg. Dhe sot e kësaj ditë se kanë fituar lirinë. Ne duam ditë vërtetën, se pse Alia Meti i ndihmoi Nikola Gruevski në mënyrë që ky proces të montohet politikë shqiptarë. Ne duam vërtetën, se pse 30 shqiptarë me rastin e protestave kundër Mostrës u dënuan me dënime maksimale, nërsa 30 Maqedonas me rastin e protestave në Gjorgje Petrov u dënuan vetëm me kusht. Ne duam bitë gjitha këto të ndryshojmë sistemi. Ideja e protektoratit të Maqedonisë ka qenë ide e katmoshme liderit e përdëshë Zotin Darko Gjafet. Ky është moment. Në momente që gjithë opinionin ndërkombëtar e shef që Maqedoni nuk funksionon shteti i së drejtës, nuk është në irisi për një, se shqiptarët gjithë e dinë që s'ka funksionuar. Për tani e kemi argumentin ndorë dhe ne duhet godasim pikërisht bi këtë integritet të cilën e kanë fituar Maqedonia.